Je kjo që një farmyre, ne a priori kemi pengu këtë proces, pra me qenë se pra ndërkombëtarët u deklaruan se qeveria Kurti nuk dëgjoj udhëzimet dhe për hir të kësaj pra u shpërqendrua gjithë vëmendja dhe paga shumë duket se kjo çështje mbeti në hije. Unë nuk komentoj politikën, natë mirë po. Jo, unë po duam marr vetë si vlerësim sepse ti e ke sigurisht prioritet që më u zbatu ajo pikë e marrëveshjes dhe po duam i diskutu këto bariera që po e pengojnë këtë zbatim. Kjo ne po i bie që kriminalisti Kurti e ka nisë këtë ato që ka ndodhi, unë ndoshta nuk e shoh ashtu, dikush e shën ndrysh, dikush ndrysh, kështu që unë nuk mendoj që jo sot. Unë nuk mendoj që Kosova ka diçka në kapacitetet e saj, prej që ekziston, dhe nuk e ka provu, nuk është mundu me realizu në drejtim të zbardhjes së votit personave të zhdukura, dhe sot ndodhe një ajta. Nuk mendoj që në kapacitetet e qeverisë Republikës Kosovës, kushdo qoftë ai prej kryeministrit e të poshtë, kemi ndonjë mjet veprimi që nuk e kemi shfrytzu. Mirë po mjetet tona kryesore të veprimin këtë rast janë kërkesat, janë presione ndaj Serbisë që nuk mundemi, po duhet ndaj Bashkisë Ndërkombëtare që ajo pasaj të bëjë ndaj Serbisë, edhe veprime tjera që i bëjmë në komisionin, në teritorin e Republikës Kosovës. Andin, tu e po krej këtë dinamik zhvillimeve, cilat janë pritjet tuja? Pra, sa prit ni që Bashkia Ndërkombëtare me rrit këtë trysni dhe paga shumë Serbia edhe më në fund me u pajtu që me tregu për fatin e zhdukurve, duke ditë pra gjithë këtë situatë që ti po e shpjegon që në vazhdimësi ka bariera cilat pasni? Kryeshnis deklarata për persona të zhdukur në shtator të vitit 2021, natyrisht nuk u nis si deklarat për shkak kërkesës time apo një individi tjetër, është nisë për shkak të diskutimeve të shumta ty për shtje dhe shoqat. Kryesisht shumicën për shoqata të personave të zhdukur dhe kërkesat e ty në dhe imja në atë kohë kanë qenë që fati i personave të zhdukur të bartet në Bruxelles, sepse rezultatet të pamungojnë, nuk ka e cëri dhe tjera. BE-ja gjithmonë ka qenë involvume në fatin e personave të zhdukur. Mirë po, me rast të nënshkrimit deklaratës, në rast të aprovimit të komisionit për bashkët, BE-ja do tjetë direkt e involvume në fatin e personave të zhdukur. Dhe që nëmë kupton kjo? Kjo nëmë kupton që ne kemi një deklarat për me zbatu, kjo nëmë kupton që me një qëshorë në këmë dërgu një letër vëqishë dhe vëqishë që më ka shkru, që më ka këthy kur gjë përgjigje, kjo nëmë kupton që BE-ja e shë, edhe pse unë